na kom pjesë tyne, e pjesë e grupit, nuk është e vështirë, që të shkamë me grupë tjerë dhe bashkëpunim. Atër, mund temi që Shqipëria luan pa presion, për gjithë si, për drejnë se në fush, do të ketë një objektiv. Cili mund tjetë objektiv për deshë në zlizën, për edhe përsi për më gjithë? Po të besove, skepse ku të shumë fush. Është të një qka jemi që, ja thëmë që të mund edhe ja përshetet që të mund vetës, është që të mund besoj të rezultatë në zlizën. Po shikonu në skadrë dhe grupit që nuk jeni pas, në dojshë da Bielorusia? Ndështë. Nësë që po.